Krye fermer, duke nisur nga sot, punët tek stalla duhet i kryej ekipi që është në televotim. Pra Jessica, Mariana, Gloria, Niko, Renisi, Valeri dhe Albano. Ndërkaq, të gjithë bashk duhet të kryeni disa detyrat të tjera specifike. Nën produktet e qumshtit duhet i prodhoni ju vetë. Djathi është një nga nën produktet që tashmë e keni bërë për gjatë ditëve që po jetoni në atë shtëpi. Duke nisur nga sot, do duhet të prodhoni vetë edhe dhallën, gjalpin dhe gjizën. Po ju ndihmoj me disa informacione në lidhje me prodhimin e tyre nën produkteve, të këtyre nën produkteve. Informacionet gjitha janë këtu, cilat do të kemi mundësi të shohim dhe të referohemi herë pas here. Me rënien e gongut fillon puna. Ekipi i levotimit shkon në fërm. Hajde, Renis. Sa vjen një kështu në vetë këto? Lidh forca Renis, gjoka. Ne do të bëjmë brenda, ta shohim në brenda. Hajde, Valer, Jessica. Është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. Ja, kemi mjeshtrin këtu që. Po, shiqoj. Po, ne do të bëjmë si pa kush mbeles me bën. Forca. Ne për të bërë gjashtë. Jo tani. Të lartë të dobitoj të bëj. Dëgjoj, baja nuk është e pishë, baja është e pastër. Jo, thjesht duhet të shh. Jo, thjesht të bëjmë një refreshim. Po jo tani, më vonë se. Do bëj të lartë të tërë, po. Të gjithë të marrin po. Po bra. Po, pa tjetër. Po, të pëlqen të ekipi fitues. Ju lutem kujdes, keni parasysh gjithmonë kur uleni këtu, mos jo gjëra të larta, këtu te kjo pjesë. Gjithmonë ti delire i kra mendi. Është kësio. Shkra. Po, po, ai këtu. Sorry, sa më jepi çojun dhe. Ne, ne, si çojun, po se do marrë ato të kuzhinës. Me edhe ato të çojun. Po ç'ke më bursi çojun? A jë dhe ekipi prit shëmërë, të këzoni nuk sa të fakt? A, lezo e mërat. Sepse nuk është në televotim. Jo, nuk është në televotim. Jo, nuk është në televotim. Jo, nuk e. Së kemë. Nuk e në punë. Së kemë. Se thotë që është në televotim. Po, më falë edhe lalë në Dybek do e bëjmë? Lalë bërë dhe? Po, pra, po, so ka. Për lalë në Dybek se bëhet vetëm ujë, kosë të ujë. Po i duhet bëu gati se do bëj gol. Po për një moment do të bëj. Kopjoj. Ti është për çfarë? Ne do të bëjmë pastaj të mirë pa. Si bëj gjatë. Ani thot, duhet të valuar qumshti, duhet futur në frigorifer, mos e ishni ajkën sepse ajo ka yndyrë në dur për gjalpin që duhet të prodhoni. Duhet të keni 4 deri në 5 kg qumësh në temperaturën ragongu. Ua. Si ja, pra do të thotë se jeni fitues. Direkt te vishë, da? Lorda. Blonjë vetëm më mbi të përmbuar kamerën, duke. E të mërshme. Çdo ja, çdo ja. Apo ku bëhet kamera? Nuk duhet rri kështu. Si? Ah, okay. Ai kupton? Tash për. Jo, tash për. Erë parë. Erë parë është një sensacion kështu duke si perandorak, domethënë një real. Vetëm grupi që është në televizion. Do të punoj. Grupi tjetër masazh gjithë ditën, banjo dielli do të ushim masazhatore. Çfarë? Ajka. Dhe ju sjellim për thonjë t'ja u rregullojmë. Që të bëni këtë? Po. Po me kosa, okej. Okay. A, për dallin, po. Po, dalli është gjëja më... S'ka nevojë për të bëjtë. Dalli është thjesht, po. Gjalpi. Gjalpi. Nej. Gjalpi në thëtë këtë. Pasi të keni valuar shumë shumë, lëri një të ftohet e pastaj futet një pak në frigorifer. Mos ja hit një ajkën shumë, mos ja hish një ajkën shumë shtet. Sepse ajo ka yndyrën e dur për gjalpin që duhet të prodhoni. Që që mos të ha. Sa po të thohë, ja nuk do të ha ma. Që duhet të si të qeni 4 dhe 5. Wow, shkoj jam bledh për ti, po ajo shkoj në dhe. Dhe ha? Në ha në gjithë more.
E ha Bebi Gjia, e ha Mariana. Duhet të sigurohet. Kush është e pari? Kush është shef, ajo është... Ajo është çmimi i ditës. Mi pas falni më. Duhet të sigurohemi që të keni 4 deri në 5 kg qumësh në temperaturën. Nuk të shëndosh, seriozisht është të furnizoni me energji. Do të ndosh në kafshë ndosha. Duhet të siguroheni të keni 4 deri në 5 kg qumësht në temperaturën 10 deri në 15 gradë para se ta hidhni në dybek. Ku qumshi duhet të tundur mirë e mirë. Kjo është metoda e parë. E dyta, kujdesni që të mblidhni disa ditë me radhë ajkën e qumshit dhe ta ruani në zonën e ngrirjes në frigorifer. Një ditë përpara përpunimit të ajkës, nxirrni enën ku e keni ruajtur atë. Ç'më ka shijuar. Dhe lëreni të shkrijë. Po mjafto burr se po lexoj. Ma fal. Se na lodhe. Ky mjeshtri di të gjitha. Dhe lëreni të shkrihet në mënyrë natyrale. Zieni gjithë masën e qumshit në një tenxhere, pasi ta keni zier, lëreni të ftohet derisa të marrë formën e koset. Hidheni këtë masë pak dhe pastaj futeni në dybek. Tundeni derisa të krijohet gjalpi. Për gjizën. Hidhni qumshtin. Ra. Po s'ka faj se duhet me unë dhe zoj, duhet mi shtu mrava komente. Duhet konfirmojt një mjeshtri i midhjes dhe i peshk. Edhe i gjalpi. Zotje ma. Iko Valer të ashtë se të karën gongo. E kam pa, kam pa. Për gjizën, hidhni qumshin në një tenxhere bashkë me ajkën. Pasi të keni shtuar pak kryp, ngroni qumshin derisa të arrit pikën e vlimit. Përzieni rregullisht që qumshi të mos ngjitet në tenxhere. Më pas hiqni tenxherën nga zjarri dhe lërini të ftohet për të paktën 5 minuta. Hidhni pak uthull. Është pak a shumë ai procesi që bëhet edhe djathi. Hidhni pak uthull duke e përzier dal nga dal me qumshin derisa të shikoni që qumshti pom pikset e të shikoni grimcat e gjizës që dalin në sipërfaqe. Merrni një kullesë të mbuluar me një nap të pastër dhe hidheni të gjithë lëngun aty. Artemisa, do letër. Është detyra jote. Kur e fermer është detyra jote të mbikëqyrësh realizimin me sukses të kësaj detyre. Sa të marrësh tjetër ti e ka lëpi ajo Flor. Ne këtë detyrë nuk e realizojmë dot pa këta blut që na sjellin qumshin. Duhet marrën qumshin ata pastaj bëjmë ne vetë. Kështu që po jo, do të kemi lëndën e parë. Dhe të janë të gjithëve, nuk do të thotë që duhet i bëjmë vetëm. E jo, po spatëm lëndën e parë që duhet ata. Na duhet pa ti. Opa Brauni, i pa ata. Ua, dëgjoj, ua, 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 ore. Ore Brauni. E kamerave së selfie-ve. Jo, më ka një të shërë aftu edhe. Ma e vjen se më së më pëlqeva e fundit, që e më letë zafë. Kështë ishte shumë? Florin ti e qara aty Lali? Po. Ti e qara për po tërdurë. Por e njësë. Do të në me dash. Se di? Do të pjesin të vitë. Që s'kejme asë që të dumë, përvec dhe ka di linde. E, po të që ka qarë shumë. Po. Po, ta që është të... E gjithë kjo këtu është e qarë kjo këtu dhe në fund? Po, është e njëza. Vë qarë atë? Ishte një rrjedhje gjaku. Jo, vajta me ka përthy një ekur kështu, do më vajta me ka lu, ishte një ekur kështu. Edhe ka kapur e gjithë rrugë. Ja, ma mia. E shërë e kërësit e këmbe i këtë hola, Flori, e? Pulpa, po. E, po. Nuk të zë, ma nuk më zënjën kur pulpat në palestër, pra i punosha, me peshave, majtë gishtave, po kur nuk më zënjën pulpat? Pulpat janë genetike. Zë është genetike dhe është muskuli vogël, ajo. Ashtë genetike pulpa. Nusë kam i kam tolla pulpat. E po së punova këmbë të mirë, që ta zjas të pjesën këto nuk... A dhe unë ashtë frikam. Një forca më e madhe që kam, jam e ty edhe kusht të kam pram, e të nuk do jesh, una i... Po ti zbëtë shkosh atje e mara? Se da të njërë? A është më në vaj? A jo, së është më në vaj. Si fërë ti në në të shkosh
A qa e ka lyrë të të më, betatin e ka lyrë? Betatin, po. Ma mjekuar në ta. Një forca më e mëndë që ka, jam e ty dhe kërës të kam pra. Pas ka shpëtuar mishë, dhe gjithë të tapet ajo atje? Si që pasaj asë për gara, asë pra, zhëtë të shlarë shofë të tishë në qara, jo. Që ka vrarë shumë si kërës futbol më mbrapa, dhe. Sepse më shumë e kam. Si tërvishë, ja. Mi dakor, duke është shëllë për të qepur, po është gëgja... Dica në ndodhën e... Që bëra do dhe më shpinë me pjesë atje. Njëherë në ishim në juk, edhe ishte ditë me erë. Këpë një parasysh kur fërë në ndeshë, u cu një qatër. Unë isha të bregu me një shoqe, motra me një shoqe tjetër ishte në të qatëra. E disi ka ka lu qatëra. Dhe ra një gruaje, më të më kamë. Ja hape komplet. Shushu që loj, ishte një cunë që ishte mjek, ishte një grua që i dha ndimën e parë, ju hatë komplet. Nga hiqe, ajo thjeshtë e shkreta po kalon, ta? I ra qatë. Që ka e dora? Po që anë të kërë vërës dhe jetë në naime dhe të shmenë, në lyrit menë. Në jetë naime. Normalë të mamë. Nuk e ka t'jo. E e t'u vita më duka që nuk e ka t'jo. Nuk e ka t'jo. Ne duhet sigurohemi që një nga këto tre gjëra ta bëjmë pak të nësot ose pak të në dy. Po, kur të bëjmë... Që do të dhalën ose gjizën... Ne mund të bëjmë dhalën se kemi zënë atë kosin me zonjën e lufrës. A është aty a i kosi? Që ose është kosi aty mund të bëjmë parën dhalën. Që ose është aty? Aty është të nxerja se ku shë ka lëbizit? Jo, aty jeti më. Ne bëjmë dhe radio kjo? Nuk jemi të obliguar të konsumon. Nuk është e shkruaj që ju duhet të ushqeni me ato që prodhoni. Dhe gjithë të cilë. Po të realizohen. Ajo është të veshme pas taja. Që të ushqesh me ato të prodhoni. Të mbjellë dobra, atë e kastraveca. Pa tjetër që me ato të ushqemi. Tani, bëjmë një plan punën për ne që jemi këtu si ka ikën. Po bëjmë në i punë dërko? Për punë dhe shpisa kam pjellë. Pa. Si do të nashtë? Në mëngojnë dhe dy. Gloria është në gjumë. Gloria është të punës, është nominim. Ujku, qua, pas është nominim. Nuk është me ne dhe me. Unë do regulloj pak dhëmë në gjumë, si zakonisht. Pas me qilin, vazhdojmë të i... Dua të mbletë ca qëtë orje sot të gatua. Bëjmë të banjën. Jo, të lajnë të kur t'i gati, 100% të lajnë dush gjithë. E bëjmë banjën, më bëjmë nga treka e bëjmë banjën. 23-24. Të janë flori, në një e Rëndë janë njësë njështë. Cigarette burned out.